Vazhdojnë reagimet e krerëve të shtetit për kryqjen e vendosur disa ditë më parë në kodrën e diellit. I fundi që ka reaguar është edhe kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski. Në lidhje me këtë rast, ai ka dërguar disa mesazhe. E para sipas Kovacevskit është që politika të heqë duar nga feja, sepse vendi ynë është shtet laik dhe ai thotë se çdo qytetar ka të drejtë të praktikojë fenë e tij. Sipas Kovacevskit, Maqedonia e Veriut është dëshmuar se është multietnik dhe multifetar, në të cilin respektohen të gjitha të drejtat. Së dyti është vërtetuar ajo që kam thënë të kaluarën, se në vend ka politikan. E kam fjalën për opozitën që aktualisht udhëheq në qytetin e Tetovës, të cilët në mungesë të hapësirës dhe projekteve ushqejnë gjenjat kombëtare dhe fetare të qytetarëve. E përsëris, politika duhet t'i heqë duart nga besimi. Ndërkaq, porosia tjetër e Kovacevskit është se të gjitha mosmarrveshjet që lindin në lidhje me objektet ndërtimore duhet të zgjidhen në kuadër të ligjit dhe institucioneve, duke respektuar shtetin dhe nevojën e shprehjes fetare. I pari qeverisë gjithashtu thotë se shteti ka nevojë për vendime sa i përket integrimit në BE.